Presidenti Vjosa Osmani u takua me krerët e partive politike në Kosovë për të caktuar me konsensus një datë për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Osmani tha se gjatë takimit me liderët e partive politike parlamentare u dakordua që të bëhet analizimi të gjitha datave të mundshme për mbajtjen e zgjedhjeve. Sipas afateve të përcaktuara nga legjislacioni në Kosovë, zgjedhjet e rregullta parlamentare të vitit 2025 mund të mbahen më 26 janar, 2, 9 ose 16 shkurt. Nuk kishte ndonjë insistim të tepërt, kishte preferenca, sepse nuk është dallimi shumë i madh, po flasim për pak javë. Disa parti preferuan 26 janarin, ka 3-4 tjera që preferuan 9 shkurtin, 2 ose 3 tjera 16 shkurtin, dhe kishte parti që thjesht nuk kishin preferencë. E vetmja forcë politike që nuk mori pjesë në këtë takim këshillimor, ishte ajo qeverisëse, vetëvendosje. Unë i ftoj njëherë 4 vjetë për zgjedhje të rregullta. Nuk është që shpesh fton presidentja për takime ose konsultime për tema të tilla të interesit nacional, mirë po se cili kryetari i partisë përcakton prioritetet e veta. Kështu që kryeministri ka përcaktuar prioritet tjetër, këtë përgjigje u e pas kanë dhënë juve, ne nuk e kemi. Një përgjigje që e kam pas më herët ka qenë që nuk është në Kosovë, mirë po qenka. Për një kohë të gjatë partitë opozitare në Kosovë kanë kërkuar mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, por me sa duke gjasat janë që zgjedhjet të zhvillohen në mbarim të një mandati të plot qeverisës. Nëse kjo ndodh, qeveria Albin Kurtit bëhet qeveria e parë në Kosovë që përfundon plotësisht një mandat, që nga shpallja e pavarësisë së vendit.